And then only with the E without. Nga ata që janë bë. Duke shkuar tek ata që kanë vetëm E dhe jo bë. Por ndërkohë që generali i ushtrisë së vdekur i novelës Kadares është krijim i fantazisë, trashëgimia e të cilit është argëtoj, e tu mësoj lexuesve lidhur me tmerret e së shkuarës, arritja e fundme e vetë generalit tuaj në kërkim të një ushtrie, organesh që nuk ekzistonte, ishte ta kthente në tallje fjalën e vetë të drejtave të njerëzit. Në bazë të kësaj dhe pavarësisht mungesës mbreslënëse të të dhënave, lidhur me organet, me trafikun e organeve, u krijuan domat e specializuara të Kosovës, që çohan në arrestimin e 4 individve, përfshi presidentin e Kosovës në atë kohë, Hashim Thaçi.